arrim të kuptojmë që këto problematika janë disi të fshehura, do thoja. Çfarë është depresioni postpartum, për shembull? Çfarë simptomash ka? Atëherë, depresioni postpartum njihet ndërkombëtarisht si një kolaps, do thosha, emocional i nënave pas lindjes. Praktikisht kanë ndjesin e fajit, kanë një vepërsim tepër të ulët dhe kanë ndryshime si mujsh në ushqim, në mënyrën e jetesës, në aktivitetet e përgjithshme. Pra ka një kolaps, një burnout psikologjik të përgjithshëm. Sigurisht ajo Çfarë që duhet unë kemi kujdes tek ky depresion postpartum? Atëherë, këtë depresioni postpartum mund të ushqehet të gjitha nënave, të reja, vajzave, pa përjashtim, praktikisht të bëjmë pjesë e trajtimeve, të kryen seanca terapeutike, të flasin me profesionistë të shëndetit mendor, sepse është gjëja më normale që njeriu mund të bëjë ditët e sotme, absolutisht ndihmon shumë në trajtimin e traumave të fshehura dhe në, si thua, në mësimin dhe edukimin e rritjes së fëmijës. Pse jo? Është shumë ndihmëse. Pra, cila do të ishte për shembull, përposa sa që i that edhe